E kemi zotin Miljo. Zotin Miljo, ju përshëndes. Përshëndetje. Zotin Miljo, po flasim sa i përket një artikulli të guvernatorit arsyet e forcimit monedhës vendase. Guvernatori thot se forcimi monedhës vjen si pasoj e përmirësimit bilancit tregtar dhe rritjes e investimeve të huaja direkte. Si e shihni këtë qasje sa i përket një forcimi deri në kuotat e 20% të lekut përballë euros dhe dollarit? Nëse mund gjykoj që nuk kem këtu për të gjykuar çka ka thënë guvernatori dhe gjykoj që neve në nivelin e personazhit që jemi të pavarur, gjykojmë mbi gjetjet dhe gjykimin tonë. Dhe do të thënë guvernatori është drejtues i institucione shumë serioz dhe shumë të siç është Banka e Shqipërisë, kështu që nuk do komentoj mbi çfarë thotë guvernatori. Po unë do toja me dy gjërat do mundohesha që të thoja mendimet e mia në lidhje me këtë tregun informal apo po thënë prurjet informale të parave të tjera me radhë. Po. Unë gjykoj pavarësisht nga treguesit që dhe mund të shpreh se si çfarë situatë jemi 2023-shin, se për atë situatë flasim. Unë gjykoj ca gjëra që janë shumë të dukshme dhe pavarësisht diskutimeve, ato që ndrojnë. Fondi monetar dhe shumë institucione thonë që ekonomia shqiptare është 39% informale. Kur flasim informale, është në gjithë spektrin e saj. Nësë informale në tregun e punës, jo vetëm thjesht, ne gjykojmë se kur informale është në tregun e punës, jo informale në pagesa, informale në transakcione, të cilat vazhdojnë të kryejnë në euro e tjera me radhë. Pra, ne kemi një shtrat shumë të do thoya konkret në cilën lulzon kjo ekonomia informale. Pra këtë ne nuk mund ta çbëm. Qofse themi 39%, do thonë zgati do të them më shumë se do të thotë njëtin gjë në këtë mas, hajde të gjykojmë se sa janë transaksionet informale. Dhe kështu do të dinim një konkluzion se ajo çfarë nxjerr Banka e Shqipërisë apo Instati është ajo që duket, paktën ajo që deklarohet. Ne po flasim për ekonomi informale dhe ndikimin e saj në monedhën euro. Dhe kjo duhet analizuar. Pastaj, të themi që pse euro është vlerësuar dhe cilat ka qenë faktorët, ato që janë të dukshme janë negative, kuptimin negative. Kuptimin që s'ka luaj një rol për ta forcuar euron për kundrazi, do thoya që treguesit e eksporteve janë në rënje, pra kemi në vlerë kemi 9.5% eksporte më pak 2023-shin krahasuar me 2022-shin, po ashtu dhe importe, pra kemi një kontradiktë, pra nuk kemi marrë euro, nuk është futur euro nga eksportet më shumë vitin 2023-2022-shin, po ashtu dhe nuk ka shkërkuar euro, në kuptimin që të jetë një balas pesh për ta forcuar euro. Pra këtu kemi është një tregus shumë i qartë. Po edhe një herë thash, janë tregus zyrtar. Dhe ne nuk gjykojmë apo nuk analizojmë, do thoja, thellësisht ndikimin e ekonomisë formale. E kuptoj, por a sheh një lloj ignorimi, le të themi, të kësaj analize për paranë informale në ekonominë shqiptare? Ignorimi, unë do thoja, qëndrimi është dhe nivel zyrtare, nivel politik. Pra, në qoftë se ata do të gjykojnë vetëm mbi shifra zyrtare, unë nuk do sigurisht mund të dini analizë të tillë. Për shumë bëhet me të madhe, thuhet që të ardhurat nga turizmi, nga prurjet ishin 3.2 miliard euro, vetëm 3 milionë e 3 të vitit 2023. Krahasuar me 2.2 miliard euro në vitin 2022, po prapë 3 milionë e 3. Po mos harrojmë që nga pikpamja ekonomike mundet të ketë ndikuar, të ketë pasur një rol, megjithë ka një pikë pyetje të madhe në këtë, çka ka qenë ndikimi real në ekonomi. Kemi një bllokim të lidhjes në këto momente, jemi me zotin Petraq Miljo, ku po ndalemi sa i përket forcimit të monedhës tonë kombëtare lekut në kursin e këmbimit përballë euros dhe dollarit, siç edhe e nisëm këtë edicion. Po, profesor, jemi sërish të bashku. Po, nga pikpamja e bilancit pagesave, mos harrojmë që kanë dalë 7.5 milion shqiptar, dhe person, dhe në bilancit pagesave kemi nxjerr
Pra, shqiptarët, ne kemi nxjerr 1.4 miliard euro vitin 2022, nxjerrim 3 milionë e 3, po 2023 kemi nxjerr 1.8 miliard. Pra, nuk është se, më thënë, kjo është një vërtetë e madhe. Nuk është se është futur vetëm 3.2, po kemi nxjerrë 1.8. Sigurisht, kjo është në pikpamje e kursit këmbimit, ndikimin, po ashtu dhe për ndikimin në bilancë e pagesa. Tjetër gjë është ndikimi në ekonomi. E kuptoj. Faktorë të tjerë që të flasim me shifra zyrtare, do të thoja remitancat apo investimet e huaja, unë do të thoja diferencat në mjetë 3 milionë 3 dhe të 2 dhe vite 23 me 22-shin, janë në remitanca është dhe 85 milion euro. Ka kjo është diferencë. Pra flasim për miliard, nuk flasim për milion, po ashtu dhe 102 milion është në investimet e huaja. Që të ketë një ndryshim kaq të madh 2023 nga 2022. Megjithatë, thash edhe një herë, këto janë shifra zyrtare dhe di këto shifra për këtë analizë, kjo nuk justifikon. Qofse ka shifra të tjera që gjykon institucionet e tjera gjykojnë që justifikojnë, unë do të thaj që për mendimin tim nuk justifikohet. Dhe fakti që nuk justifikohet është në radhë të parë siç e përmenda, që nuk mund të çbëhet. Nuk mund të thuash që 39% e ekonomisë informale nuk është në çdo lloj aspekti të ekonomisë. Qoftë në tregun financiar, qoftë në tregun e punës, se tjera. E dyta që është e rëndësishme që është përsëri fakt, është niveli i lartë i kërkesës për ndërtime, sidomos në Tiranë, banesave, çmimi i tyre në raport me pagën mesatare. Dhe të gjithë dimë që vlera e banesave bëhet në forma qoftë nga të ardhurat që nuk kanë qenë në një rritje apo niveli i tyre është shumë i ulët, qoftë nga ardhja e parave nga jashtë, apo qoftë nga kredia. Gjë që fakti është i padiskutueshëm ky, të paktën që do të them, që niveli i kredisë për blerje banese është nga më të ulët në rajon për Shqipërinë. Po. Është nga më të ulët. Pra nuk e justifikon edhe kjo. Pra kemi një kërkesë të lartë, çmimi është jashtëzakonisht i lartë në raport me pagën. Burimi financimit tyre nga kredia është i pakët, atëherë del një konkluzion del vetë. Për arsye, ajo që thash më para, ne kemi kryer vetë atë, si thua, kemi edhe një herë ndërprerje faktikisht në këtë lidhje live me zotin Petraq Milo, ku po ndalemi sa i përket, po zoti Milo, se u ndërprej, ishim tek çmimet e larta të shtëpive, po. Çmimet e larta, pra nuk e justifikon. Qoftë blerja, burimi blerje, pra në radhë parë tregu, çmimi dhe kërkesa për banesa, e dyta vetë burimi i blerjes të tyre, gjë që ne jetojmë në situatë reale që ne vetë ajo konditat janë aty. Ne lejojmë transaksionin në euro, dy që shumë vende nuk e lejojnë. Absolutisht fare. Blez vendet kanë forcuar akoma shumë, që tha dhe Gjuku që tha që po forcohen rregullat. Rregullat janë forcuar për vendet ja. Ti nuk mund të kryesh jo vetëm veprime në qoftë në Maqedoni apo në tjetër, por dhe këmbimi në mënyrë individuale e njerëzve sot është bërë më rigoroz, kërkojnë më shumë informacion. Kështu neve kemi plotësisht jashtë kontrolli do të thotë atë gjë dhe sigurisht është i formale. Dhe ky informalitet ushqen sigurisht dhe përdorimin e parasë informale. Kjo është një realitet të smundet do ta diskutojmë. Pastaj edhe fondi diskutoi tha që nuk justifikohet vetëm me arsye ekonomike. Tash çfarë zonë thoni me këtë, unë nuk e di, po ne gjykojmë, unë të paktën gjykoj që tu kemi një problem të madh. Për ta përmbyllur, faktikisht doja një pyetje, duke qenë se po shkojmë drejt një lloj specifike të ekonomisë sonë raport me rajonin, ristrukturim e cilëson guvernatori, pse politika jo monetare po shkon drejt unifikimit me atë të eurozonës? Si e sheh? Po, shiko, unë nuk e shikoj kuptimin në një farë mënyrë të gabuar këtë, për arsye se ne jemi vend i vogël, sigurisht ekonomi e vogël, ne kemi një, si thua, partneritet dhe një marrëdhënie të gjatë me Fondin Monetar Ndërkombëtar, sigurisht ndjekim dhe këshillat e tyre nga pikpamja. Doja të thoja që kemi të paktën kemi një sistem monetar ose do të thoja një bankë qendrore që do të thoja ka prodhuar një stabilitet dhe përçon një stabilitet, të them të vërtetën,
që praktikisht është, me këto lloj politika është mirë ta ruajmë të paktën këtë aset, do thoja, sigurisht interpretimet ato që përmendëm më parë bëjnë dhe ka diferenca në interpretimin e tyre. Më rëndësishme nga pamja politikës monetare, vlen stabiliteti i politikës, gjë që do thoja jam në favor të asaj që ta ruajmë atë stabilitet monetar, se është tepër i rëndësishëm për ne të paktën. E kuptoj, zoti Milo, kënaqësi që ju kisha në këtë hapësirë interviste.